Leo është një kamion që neve na ndihmon. Makinat si ti ndërtojmë, ai na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo ditë. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmijët. Leo, Leo, ti jenë sjell tek ju. Ja ku është sheshi i lojrave, ndërsa ky është kamioni i vogël Leo. Leo, po ku po shkon? Shikoni, ky është një kamion zjarrfikës, por çuditërisht është i bardhë. Si mendon, a mund ta lyejmë? Ja ku janë edhe bojrat. Leo, a je gati të zgjedhësh ngjyrat? Ngjyra e zezë. Ngjyra gri. Ja dhe ngjyrë portokall. Ngjyra e kuqe. Blu e hapur. Dhe jeshile. Leo, a je i bindur për këto ngjyra? Leo që nga gati për të nisur ngjyrosjen. A ta ndihmojmë edhe ne duke i thënë emrat e ngjyrave? Ngjyrë e zezë. Ngjyrë portokall. Ja dhe ngjyra e kuqe. Ngjyrë gri. Blu e hapur. Dhe më në fund jeshile. A mendon se një fener mund të jetë ngjyrë jeshile? Atëhere le të zgjedhim ngjyrë tjetër. Blu e hapur dhe portokall. Tani gjithçka është e saktë. Kamioni ynë zjarrfikës ka edhe një shkallë rrotulluese. Edhe feneri rrotullohet gjithashtu. Tani zjarrfiksi ynë mund të shkojë të shuaj një zjarr.
Leo t'i bëre një punë shumë të mirë.